dashim, ju duhet të bëni pak më shumë përpjekje për ta përmirësuar situatën të cilën ndodheni. Të lindurit e kësaj shenje do të jenë tetë tensionuar dhe nervoz si pasojë ditëve negative të kaluara. Do të ndjeni nevojë që të ruajnë qetësinë sidomos në fushën profesionale dhe atë familjare. Demi, ditë mjaft e qëndrueshme sot, por marrëdhëniet me njerëzit përreth duken disi të ngrira. Mund të përfshijnë në disa polemika dhe kritika të cilat vijojnë ende të hapen. Bëni kujdes me ato që thoni dhe mundoni që të tregoni më të matur në sferën profesionale dhe sentimentale. Binjakët, hishni dorë nga kapricot e vogla, do të jeni në ndikimin negativ të Saturnit gjatë kësaj jave, megjithatë ka mundësi të shumta rikuperimi në sektorin familjar dhe atë sentimental. Shpresoni që viti i ri të sill pozitivitet duke zhdukur çdo mërzi që keni pasur. Gaforia, ditë të trazuar dhe herë pas here e mbushur me debate të zjarta. Do të jeni mjaft të lodhur për shkak të angazhimeve të fundit. Do të jeni të përfshirë nga një humor i luhatur, sidomos në sferën sentimentale ku nuk përjashtohen polemika të reja. Luani, do të shfaqeni të pakënaqur dhe me humor të keq gjatë kësaj dite. Mundohuni të ruani qetësinë pasi çdo situatë është kalimtare. Do tregoni shumë të përkujdesur ndaj partnerit apo partneres suaj sot dhe marrëdhënia me to do të vijë duke përmirësuar. Priten edhe surpriza të mëdha për ata që kanë shumë kohë bashkë. Fyqëresha, do të mund të rikuperoni një situatë mjaft të luhatur në sferën sentimentale. Pavarësisht në një kritike në punë dhe familje, në fund të ditës do të arrini të dilni me sukses. Financat të qëndrueshme, por kjo nuk është kohë e përshtatshme për investime të mëdha. Peshorja, mos u tregoni posesiv pasi kjo mund të acaroj marrëdhënien që keni me ata që keni në krah. Kjo situatë mund të sillë vendime të nxituara. Do të mund të nisni të mbillni farat për projekte të reja, të cilat mund të përfundoni në muajt në vijim. Do të ketë nevojë për shtyzë dhe sektore të tjera të jetës. Akrepi, yje do ju bëjnë më të logjikshëm dhe do mund t'i zgjidhni një dhe nga një problemet e hershme. Do të vijoni të jetoni një ditë të karakterizuar nga një pozitivitet i fortë, i shtrirë të gjithë sektorët. Mjaft e favorshme do të jetë sfera sentimentale dhe ajo profesionale. Shqiptari, yje do të kenë ndikim të jetë të favorshëm për të lindurit e kësaj shenje. Pasioni do të ndizet dhe kënaqësi do të jenë të paimagjinueshme. Parashikoni mundësi të mira rikuperimi në planin ndërpersonal dhe profesional. Filloni të mendoni edhe për investime afatgjata. Britjapi, nga mëngjesi dhe deri në darkë, emocionet do të jenë pambarim. Yje do të kenë një ndikim ideal për ta bërë këtë një ditë perfekte. Mjaft të favorizuara janë sfera sentimentale dhe ajo profesionale. Hëna e re ju mbron edhe në planin financiar, ndonse duhet të organizoheni me kujdes. Ujori, komunikimi i mirë është gjithmonë një çelës që i hap të gjitha dyert. Duhet të mundoni të përqendroni maksimalisht dhe të shlodheni. Yje do të kenë ndikim mjaft pozitiv në të gjithë sektorët. Në planin financiar nuk duken në horizont të papritura. Peshqit, yjet janë në anën tuaj dhe sot ju mbështesin plotësisht. Dita do të jetë mjaft e favorshme në fushën profesionale, por në raportet ndërpersonale dhe sentimentale nuk do të jeni as pak tolerant, do të bëni mirë. Shmangni keq kuptimet për çështje jo të rëndësishme dhe bëni mirë të fokusoheni tek kuadri i përgjithshëm.